Po pra, këto, këto janë kundra çdo gjë. Opinioni publik mund ta ketë gabim sot. Shumë isa që spaku për punën e durë. Mund të jetë gabim. Jo, më kërkoni rezervat tona dhe ne. Mund të jetë gabim populli. Problemi është në gjithë retorik, më falni të prerë. Jo, s'ka problem ose bëjmë të vë. E njëjta retorik, e shumë njerë, marrin Benametën, thotë njëta gjëra që thonë ta. Bën viktimën e drejtësisë, sikur po Sajmita Iri. Më keq akoma. Ha, lobe bënda të majës, nuk e kuptuam se më ke e kishtë. Pra këtu, vetëm 4 vetë kanë treguar rezistencë ndaj sistemi drejtësisë. Tahiri, Ametaj, Meta, Berisha. Unë di që këta nuk janë antartë një partije politike. Me sa di unë, dhe besoj me dhe gjithë opinionin publik, këta nuk kanë një agendë politike për bashkët. Në fakt, themel kanë një agendë politike që është goditë ndaj drejtësisë. Nuk janë të djathë apo të majtë në një partije të përbashkët. Nuk kanë një agendë politike për Shqipërinë. Thjesht duan përdorin statusin e tyre politik për të mbrojtur ndaj hetimeve apo dënimeve penale që kanë marrë. Tani, nëse ne themi që ky është një regjim, ç'është ky regjim që godet mbi 10 kryetarë bashkie të partisë vet? Zëvendës kryeministra, ministra, sekretar përgjithshëm, drejtora bashkisë, pa fund nuk janë njerëz parancishëm, ha? Ndrejtash i fundit që është vënë në akuzë. Një nga njerëzit më vizibël në panelet e PS-së. Një nga avokatët më të mirë partisanisë në studio, apo edhe debatuesi fort e pitetë. Nuk ka qenë debatuesi des, unë kam pas disa në studio, që cika kush e ka fituar debatin, po Lorente nuk është njerëz, nuk është njerëz i lehtë në publik. Sot është marrë në akuzë. Çyrbja ka qenë në faktorin zonën Shiaku të Durrësit. Sot Partia Socialiste i ka rënë gjithë lista e Durrësit për spakut përveç Ramës, që mendohet që mund kandidojnë në Shkodër, të tre deputetë të tjerë më të votuar në qarkun e Durrësit sot janë në burg ose në hetim, ose në akuzë. Tani, Edi Rama, pas ka dalë të... Se narrativa këtyre është që Rama dhe ndërkombëtarët kanë bërë një koalicion mafios. Pra, këtu akuzohet Departamenti i Shtetit për mafios, se ai ku flet për Brigadën Kuqe, flet për organizatë terroriste në Itali, apo jo, vitet 70. Pra, këtu ka një konfuzion shumë të madh. Të gjitha bashk akuzojnë Shtetet Bashkuara, Bashkinë Evropiane, ambasadorët e këtyre këtu, drejtuesit e Departamentit të Shtetit, komisionerin e BE-s, Edi Ramën i kanë futur të gjithë në një klub, kanë futur të gjithë në një grup të strukturuar kriminal, sipas Metës, Berishës dhe ndonjë tjetri, dhe këta po duan të shkatërrojnë Shqipërinë. Në fakt të drejtën. Unë nuk di që, i dashur zoti Hitaj, që Departamenti i Shtetit ka shkaktuar korrupsion në Shqipëri. Unë nuk di që është Komisioni Evropian që ka shkaktuar korrupsion në Shqipëri. Unë di këtë, që paratë e Komisionit Evropian për të mbështetur ekonominë rurale, AZBR-n, i kanë grabitur ministrat dhe drejtorët e rilindjes. AZBR-n e drejtonte zonja Kripca, nuk e ka drejtuar ndonjë evropian këtu. As në një demokrat, themi drejtën, nuk ka përgjegjësi PD-ja që ka ndodhur atje. Dhe ajo çështje është hetim.